Kjo është një pikë grumbullimi në Lushnjë ku dhjetra kamion me fruta dhe perime nisen drejt vendeve të Bashkimit Evropian për eksport. Sipas të dhënave, vetëm në 6 muaj të parë nga kjo pikë janë nisur 600 kamion, ndërkohë që gjatë 2018-s pati 800 të tillë. Ministri Blendi Çuçi inspektoi këtë hallk të ndërmjet me mesfermerit dhe tregut për të konfirmuar rritjen prej 24% të bujqësisë shqiptare. Është rrit eksporti i perimeve kryesore, domates, specit, lakrës, kur ishte kastravecit, është rrit gati 90% mesatarisht nga vjet, nga 2018 si vjet. Kështu që ka një prodhim të jashtëzakonshëm edhe në vlerë pa diskutim, sepse edhe në çmim dhe po të arrim ne që të marrim certifikatat e Global Gapit për produktet tona në pjesën më të madhe kuptohet, ne automatikisht do rrisim 30% çmimin e produkteve. Ministri e vuri theksin edhe tek cilësia e produkteve, sipas tij deri më sot nuk ka patur kërkesa të kthyera nga vendet e Bashkimit Evropian. Si për të dhënë dhe një mesazh bindës për debatet mbi cilësinë, ministri konsumoi një shelqi. Qeveria ka ndërmarrë një sër vendime shlehtësuese me qëllim stimulimin e sektorit, siç janë heqja e inputeve në bujqësi, heqja e TVSH-s për makineritë, si dhe zbatimin e skemave financuese.